Duhet lidhe drejt për drejt me lirë ekonomin, i cili ndodhet sigurisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është ndoshta i vetmi që mund të na përcjellë drejt për drejt frymarrjen, atmosferën atje. Zoti ekonomi, tension, thuhet tension. Është e vërtet? Perceptohet kjo gjë? Po, ka tension në ajër, ka një farë ankthi, si të thua, që për fat mirë nuk u materializua sot, nuk pam në një gjë që të ndodhte, por sigurisht tensioni ekziston. Këtu në Washington, për shembull, policia ka marrë masa, ka mobilizuar më shumë forca policore, të cilat nuk janë shumë të dukshme, me thënë të drejtën. Po, ajo që e rrit tensionin më tepër është janë ato dërrasat që mbulojnë shumë vitrina dyqane, shumë biznese në qendër të qytetit. Autoritetet nuk duan të ndodhen përpara një të papritur, siç u ndodhen në rastin e protestave të verës, të kësaj vere ku pati akte vandalizmi, ku u thyen xhama, ku njerëzit ku pati edhe grabitje nëpër dyqane të tjera të tjera. Kështu që masat janë marrë kështu tani. Kur kalon nëpër rrugët e Washingtonit e shehen, ndjen këtë lloj tensioni, por jo se ka padur diçka të materializuar. Vetëmja gjë për të cilën mund të flitet sot kanë qënë disa telefonata misterioze që janë dërguar njerëzve, që janë bërë njerëzve të ndryshëm në telefonat e tyre nga një robot, me sa duket, ku thuhet se për shkak të radhëve të gjata ata mund të votojnë nesër. Pra, rrini në shtëpi, votoni nesër, që sigurisht është e gabuar sepse votimet mbyllen sonte pas 4 orë gjysmë. Deri tani, pra, si thash, nuk ka ndonjë gjë që ta heqë. Kujt do të interesonte që njerëzit të mos dilnin në votime? Politikisht e kanë fjalën. Si do ndikonte rezultat një pjesëmarrje ulët? Shiko, nuk është të thënë që të jetë një, si thua, grupi një partie ose një tjetër. Këto mund të jenë grupe anarkiste, mund të jenë njerëz të antifas, për shembull, që përpiqen të krijojnë mosbesim tek votimet, tek procesi zgjedhor. E kuptoj. Thuhet se Amerika po shkon e përçarë në këto zi. Po, sepse kemi dy kandidat që kanë vizione mjaftë të ndryshme. Po të flasim në një plan të përgjithshëm, ndarja mund të shihet në doktrinën Amerika e para e presidentit Trump dhe nga ana tjetër e përqafimit që zoti Biden i ka bërë një politike për bashkëpunim më të madh ndërkombëtar, nëse flasim për marrëdhënien ndërkombëtare. Po nuk janë vetëm marrëdhënien ndërkombëtare ku duket ndarja, janë dallimet në qendrimet e kandidatëve për një larmi të madhe çështje, siç është klima për shkakun, taksat, siç është tregtia, janë marrëdhënie tradicionale, siguria kombëtare, imigracioni dhe mbi të gjitha është trajtimi i pandemisë. Kandidatët kanë dy pikpamje mjaft të ndryshme se si duhet të trajtohet. Ka qenë edhe tema kryesore e fushatës, mund të themi, apo jo? Mënyra si është menaxhuar pandemia dhe oponenca që i ka bërë Biden, patjetër. Tubimet e presidentit Trump ku të paktën më përpara, jo tani kohët e fundit, se tani po mbajnë më shumë maska, po më përpara njerëzit shkonin fare pa maska dhe nga ana tjetër, ish zëvendës presidenti Biden e ka kritikuar zotin Trump se ai me këto tubime që ka bërë ka shkaktuar vdekjen e më shumë amerikanëve në fund të fundit. Patjetër. Ajo që doja të pyesë në fakt është ka të bëjë gjithsesi me pjesëmarrjen në zgjedhje. Pavarësisht këtyre telefonatave nga robotët, të paktën deri tani duket sikur pjesëmarrja ka qenë e lartë apo jo? Shumë e lartë, jemi te 100 milionë i votave hedhura që mund të përkthehet në rreth 2/3 e amerikanëve. Këto janë vota në thelb, amerikanët kanë votuar në tre mënyra, duke shkuar sot vetë në qendrën e votimit, që është me thënë drejtën një pakic, jo një pakic, por është 1/3. Pastaj janë votat e hedhura me postë që janë rreth 63 milion, një sasi mjaft e madhe, dhe votimi i hershëm, njerëzit që kanë votuar herët, për shkak të pandemisë, kanë rreth 36 milion, pa shumë. Pra, si që shikoni, kemi një pjesëmarje rekord që mund të qoj pjesëmarje rekord në zgjedhje kësaj herë, një pjesëmarje rekord, sepse njerëzit që pritet votojnë janë rreth 150 milion, pra kur themi që kanë marrë pjesë 100 milion është një shifër e madhe shumë. E kuptoj.